Në Galerinë e Arteve në Gjilan është hapur ekspozita kolektive e artit pamor Peneli i Flakës. Si njëra ndër shtyllat themelore të manifestimit Flaka Janari 2022, e ku janë ekspozuar punime të krijuesve të ndryshëm në piktur, skulptur, vizatim, grafik e instalacion. Përveç udhëheqësve institucional komunal e kryetarit Alban Hyseni i pranishëm ishte edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Në këtë rast kryetari Hyseni tha se ndihet i nderuar që ndodhet në mesin e artistëve dhe art dashësve për të bërë bashkarisht hapjen e panelit të Flakës, meqras edhe po ekspozohet një pjesë e madhe e artit dhe kulturës së Gjilanit nëpërmjet artit pamor. Januari do të jetë muaji i plot me aktivitete të ndryshme kulturore. E do të vazhdoj për gjatë vite që kam presë në të armën, duke vazhduar që duke mbajtë në gjatë nga vite në kërkuar edhe ata për cilët e për shkak cilë vejnë në bedo sotit. Ndërkaq kryeministri i Kosovës Albin Kurti theksoi se ndihet mirë që në manifestimin kushtuar të rënave janë edhe në këtë galeri, sepse të gjithë veprimtarët që po u kushtohet ky aktivitet kanë qenë edhe krijues. Duke ju referuar punimeve të ekspozuara në këtë ekspozit, kryeministri Kurti tha se ka talent dhe entuziazëm që duhet të mbështetet. Mund të them se këtu ka talent, ka shumë entuziazëm i cili duhet të mbështetet edhe nga institucionet lokale edhe ato qendrore, për shkak se njerëzit të cilët krijojnë, që prodhojnë, që ndërtojnë, janë ata të cilët e bëjnë vendin tonë edhe më të jetueshëm, edhe më të dashur. Faleminderit shumë për gjithë mbështetjen edhe për pjesëmarrjen këtu sonte. Skulptori Avni Beluli ka bërë me dije se kësaj here paneli i Flakës ka tubuar elitën e artisteve shqiptar, por edhe nga kombësitë të tjera. Kësaj radhe, konkursit paneli i Flakës u kanë përgjitur mbi 100 artist. Me gjithatë kanë kaluar 61 autor për shkak të hapësirës që ka. Edhe pse është shumë e madhe në raport me galerinë që kishëm deri tash në katër vizitatë. Dhe është më madhe se e kombëtare, me gjithë të kërkesat e artistëve janë shumë të mëdha. Prandaj, jemi shumë mirënjohës për pjesëmarrjen e artistëve nga gjitha thellat dhe diaspora. Për ndryshe, juria profesionale në përbërje Ragib Ramadani, skulptor, Valdrim Bajrami, piktor dhe Arta Lapashtica, grafiste, ka ndarë të riqmimet për Gëzim Brestovci në piktur, Fatmir Krypa, grafik dhe Mal Myrtaj në skulptur, ndërka qmimi blerës i galeris i takoj piktores Magbule Gjemajli.